Partia Social-Demokrate për qarkun e Elbasanit ka zhvilluar takimin e parë pas zyrtarizimit të listave me emrat e kandidatëve për këshillin bashkiak. Në zgjedhjet vendore që do të mbahen më 14 maj, PSD kandidon për këshill bashkiak. Kryetari i Partisë Social-Demokrate për qarkun e Elbasanit, Erjon Murataj, bëri një prezantim të detajshëm të platformës së Social-Demokratëve për këshillin bashkiak. Ne do të mundsojmë dhe sankcionojnë rikëtimin e jetës komunitare duke vendosur në qendër rregullin shoqëror në çdo njësi, qoftë kjo lagje, pallat, apo njësi administrative në qytet apo shtet. Kërkesë llogarie për detyrat e funksionarëve nga administratori pallatit deri tek administratori i njësisë, qoftë në qytet apo në shtet. Rivendosin në një harmonie sociale për problemet të ndryshme si qenë parkimi, menaxhimi mbetjeve, apo dhe kushtëzimi i administratave bashkiake për investime që kërkon komuniteti, njerëzit. Jo plata, partneritet me disë shtresis nevoje dhe administratës bashkis do tjetë një tjetër pike jona, ku kjo shtres bashku me të rinjë, të cilët do tjenë fokus i kërësore. Si do mos të rinjë që kryen familje të rinjë, do tjenë në fokus të çdo politike sociale të bashkive dhe të çdo niveli të qeverisë zonore. Njësitë administrative të qytetit, por sidomos fshat, ku për fshatin alternativa kryesore e zhvillimit ekonomik për ne është bujësia, për cilin ne angazhojmë të kurzojmë votën tonë në këshillat bashkiake për më shumë qendrat sociale dhe komunitare si dhe hapësira pushimi. Garantimin e mbështetjes e një mbështetje e cila do të jetë thelbësore, ku bashkia do duhet që të jetë aktor kryesor, garantues për prodhimet e fshatit. Një ndër pikat e diskutuara ishte edhe transporti falas për moshën mbi 65 vjeç. Murataj u shpreh se kjo do të jetë një nga pikat që do të lobojnë me këmbgulje në këshill pas 14 majit. Ky vendim sipas tij do të vijë edhe si një formë shpërblimi për të gjithë kontributin e dhënë nga të moshuarit. Ne besojmë se është një mision historik në kuadër të zhbërjes së vlerave të familjes. Mbështesim me sa të mundim ata që na rritën dhe na edukuan. Dhe ne do të kushtëzojmë sërish votën tonë në këshillat bashkiake, ku një nga zotimet e cila sot publikisht merret nga unë, do tjetë garantimi për mes një zërit bugjetore të transportit falas për të gjithë të moshuarit plus 65 vjeç. Ky zë bugjetor së bashku me nismën tonë e cila është pika e 5 në platformë për biznesin e vogël dhe tarifa, ku në filozofin e smajtës progresiste, shtresat më të brishta janë fokusit i politikës dhe mbështetjes institucioneve, i tillë për ne është biznesi i vogël dhe të vetë punësuarit. Ne angazhohemi në ulljen 30% të tarifave të shërbimit parashikuara në ligjin e veçqeverisë vendore për çdo biznes të vogël që ka më shumë se 3 punësuar. Duke e lidhur këtë me garantimin e transportit falas për gjithë grup moshën plus 65 vjeç dhe tarifën minus 30% që do të aplikohet për shërbimet, jo taksat, shërbimet. Këto kosto do t'i përballojë në buxhet biznesi i madh dhe investitorët e huaj apo të brendshëm të cilët trajtohen me hapësirë publike për aktivitetin e tyre, duke i vendosur këtyre të fundit në proporcion taksim të përballueshëm që do të fusi në buxhet inputin për përballimin e dy nismave që ne marrim sot. Më tej mbledhja vijoi në formë diskutimi mes të pranishmëve.